Faleminderit, sa i përket kodit civil, unë thashë edhe më përpara, nuk ka qenë fare lajmi mirë mos votimi kodit civil në kuvendin e Kosovës, sepse pas kushtetutës Republikës konsiderohet si një dokument shumë i rëndësishëm. Prandaj edhe do ta riprocedojmë në kuvendin e Kosovës për faktin se rregulloria e punës kuvendit nuk parashen ndonjë afat në rastet kur kuvendi nuk e voton një dokument. Prandaj duke pas parasysh që nuk ka afat, ne do ta riprocedojmë kodin civil. Tani, shiko, në Republikën e Kosovës, gjithsesi në kuvendin e Kosovës ka deputet që janë të feve të ndryshme. Mirë po, deputetët e kuvendit Republikës Kosovës duhet përfaqësojnë interesat e gjithë qytetarëve të Republikës Kosovës, dhe në këtë rast pavarësisht orientimit të tyre seksual. Unë mund të kuptoj mendimet ndryshe në këtë drejtim, mirë po, nuk mund të kuptoj asnjëherë gjuhën e urrejtjes në kuvendin e Republikës e Kosovës. Dhe më vjen mirë që kryetari i kuvendit Republikës, zoti Glauko Njufca, ka pasur një rol shumë konstruktiv e emancipus nga foltoria kryetarit kuvendin drejtim të deklaratave të deputetve. Prandaj, unë thashë edhe në fillim, ne nuk negociojmë për të drejtat e njeriut, sepse ato janë të njohura edhe me kushtetutën e Republikës Kosovës, edhe me standardin ndërkombëtare.